Po, që pe bëni pyrë. A, po le kesh për, për e ljetën. Po, a dhe du e ljetën si po, si po, sa me do të merë këtë doj. Nuk e merë, nuk e merë, nuk e merë, nuk e merë. Nuk e merë? Po. A ju që gërë? A dhe kështë është të ljetë, a o birë. A dhe kështë o busi busi, a fi. Ha? A dhe kështë o busi busi. Jo, si ti. E di u në kështë është, a mo a dhe kështë është të ljetë. Unë e përdo, o, bas! Darra për veqin doja, bas! Fuck! Darra për bas, ka dhe kështë i mirë, ka dhe që e ljetë, në stëmë qëpë. Ma unë i bëse, nuk e kalon këtë po të lapisë, jam i busi busa. Këj bjetë që ka është e ljetë, o, bas, po kjo ma bas e busja. Qështë në kjo ka dhe me dhe. Ha, një për busi, të hopi skrini, më fotë dhe një alidhëm sh... Yes, në mëndë edhe jetës e bëjmë këtë e bashkët. Hajde në njës. Me kejt me bu... Vesh mos të alhutëm që lojë. Hajde, kajt për e jetër. Hajde, kejt për busin! Tri lirë fëtyrë sa të qeni dorë. Rrujnë se kom e dojë që të është nësëm. Hajde, bas, me që është të lojë, bas! Rrujnë e sekundi në mëndë të kom e dojë, kom e dojë në qëka. Pucci! Pucci! A e të kumë e në kështë. A e në kështë shumë. Shkupë, adë që të lëvë. Adë. Adë të kështë ju të lëvë të nërë. Jezë, po postu edhe një video, pa e se me një live. Më të shkë gëzu shumë, nëse shka një shka një video, edhe bërë një like, edhe një komentë pozitivë. Respekt edhe për të jo kënë. Një, sa edhe kajtë bashkë, tri në fëtyrë se dhe që një dojë. Hadë me kajtë me mu, kajtë! Se na iku me x2, sa i stresa, që ke ajo? Vjen busi. Leta, fërëm djetë. A dhe për jeni 560 vetë, o busi së blenë, busi e me që t'lluj. Cuna ju luta me lojë ka kejt bashkë, edhe lullet i dua më një Europi. Qe busi kësajtë, bësë mësa që t'lullet njerë. Busi e këtu me, pëse gjojmë, që më konë këtë. Që lo konë pëse, a? A mëndë dhe fërëm djetë. Ka kohë e mirë. E leta o përta. Pak ma të vogën, pak ma të vogën. Ma të vogën, ma të vogën. O, a të nori kërë? Kështë të mirë. O busën e busën e kaftohet njështë. Po ju se t'ini asë pushë busi busën. Plesën e që gjallë, anë gjallë ju ka zë pushë. Njës, këtë bashkë i kështrejshë në të jamarë në vë qëtë lojë. Pësë fëllim i gjumë i lëvët. Gjeshtë me e t'i ullë, këtë bashkë. Që t'ash, këtë lullë bashkë, këtë bashkë. A dhe me njës lullë, lullë. Pa vërë një kohë që e vizën se va bërë. Një kapën që po, nga me lukë bashkë bashkë, mos tani, gjithë mund. Lullet njerë, lullet! O, bashkë, të e ti derën hapën gjithë. Quna lullet me plaçani lullet nga kojshla! Plaçani! X3 shopo po kina për një në lajde. Me të nda me ka krejtë. Busi, busa, për shmet.
Po fana mi sër, po vira qapo. Da fronte nisi shoqe. Bosi, bosa! O King, falem dirit shumë. Respekt për ty e. Këtë që të nga dojt, busën e busën e fëtojnë a live. Që më tha ma vonë dhije bëjnë i katëshe. King, falem dirit, respekt për ty e. Se në respektojnë busi dyve pëshe nuk të ndojti. Këtë bashkë të 2.000 që të një janë zonë bajnë masoj. Që që në respektojnë për busi, pa gjujtë e unë, më stavim busi, së më jetë hatri busi. Se është respekt që nuk këmë veçurin të këtë. Unë mu së më jetë hatri që në gjujnë dikush kundra me jetë, o këtër busi. Tonë dhëtë një respektu të onë ka për. Mu së vemi në atëni, për tjetër është si bojnë a pak adrenalin e njëja, se i nëti nuk bërë. Ja, me i nëti s'ka përë. Unë e kërëdu, unë e kërëdu. Qëtu me borimi në kurs, kisha mujtë me posë i nëti. Pa shë në borimi në kurs, si vlogë mërë. Se s'ka njëtë me posë i nëti, se është puna porja buqit dhe nuk ka porja jemë. Kënë të në respektar. Për të respektu edhe mua dhe tronë. Këtë mje polë, fa e mdjekë shumë. U ka respektu për shumë dhe mërë kja akonda, që shumë që mërë që shumë pa ndrysh e kom stilë. U ka respektu për ta gjungë, është lujë jashtë, të du të me kuptu. Bose, bose, faimderit, shumë respekt për ty, more content, king, respekt, faimderit, Tina, edhe më duke më hek të shkjo listës, më ka shumë më Tina, Njës, jo lutë nga për qitas lullet. Pa në vjetë të tonë dhe vjetë. Qo me në përpesh ka një këtë të dhjetë. Për menç. E varis, ti më sëmë kalza, a qkarë. Ti e mitë me nga kalzu, qkarë. Ikë shdëmë më. Shdëmë më. Shkeni me vujtë përkosh me vujtë për boqin e buqa, në zoni nuk foli. Kaq. Haj, haj. E me vjetë ju komentën me nga kalzu për shqarë. Es ist voll scheiße, man, dass man dich Zepp nennt. Sag mal einen kurzen Namen. Tuna, könnt ihr das mir leugnen? Dass die anderen, Moderatoren auch wissen, wie man dich kurz nennen kann. Wollt ihr leugnen, sag ich mir? Ihr nehmt sie an der Gazette, wenn er ganz sucht.